kamerën të kanë qitë për aftyre. Ama shak e folte, shak e shate, shak e ofendute, është pjesa jote. Ty s'ka shti kërkosh me zarë me ofendu. Kërkosh. Ta shmerë që shdush. Se ka thamë nga një manipulim. Fa manipulimi more, animo. O, këta e me licencë, këtu me krejtë. Para sa me dollë, që ajo video e Ganisë. Ato njerëzit kanë po. Pale sa herë ka dollë TikTok ajo video, para sa me qitë produksion. Eve që ka qitë që... Po, nojnat... E kanë kopa nga një s'ku pupull e kanë bërë tuk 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 e kanë qitë. Njerëzit këtu në ashojnë krejtë që ka bëjna, që kam shefëm, që abdin. Ama... Del në TikTok, bot viral. A që se ki thonë, o shtratë ti për mu. Ku se ki thonë? Pale se ka thonë këtë pritit sociale për jashtë, ama... Këtu mrena, i më nuftë me thonë qatë fjallë. I këthonë, se të karë marrë, për i bitë që ki ba, o i më nuftë me janë gjitë i kujnë a fajnë, se kështë sjeti kështu në produksionit, ka të shme të qitë keqë. Ajo ma poshtërë se banë, mund shme e banë produksionit. Se nuk është kështu, ama gjinja banë fjallë, kuptanë. Gjinja banë fjallë, të jashtë rritë sociale tani, thojnë, a, qështu, a, nuk o qështu, folit për qëta. Folit për një sen se nuk u kanë heq, as ka pot... Folit për një sen se nuk ka eksistu, kuptan. Aja është keq, se e qëti pikpyti produksionin për kur gjo heq. Për rranat të tua, për senet të tua. Dhe si kur produksioni kështë për më shef, apë din? Jo, më është për më shef ti. Kështë shë për më shef? Aja kam shef bolë të e në fond, e kanë qita një. E të kështë në qitë ma herë, t'ishtë ma horë. U bo viral që ajo video, sikur të shonke aty, sigur të maherët u bu viral, edhe sigur të më mërmenja që njërzit i kanë thonë në qysh po jam shefi në në kënej, edhe më një farforme, produksioni vishdo me qitë vetën të paqë, se... Normal, produksioni nuk shef kur gjo, nuk shef. Shkofaj kur gjo, edhe ta qëtë video... Ranet e tua, se përse më tim shef, ranet e tua, edhe... A i s'ta ka qitë video me thonë të ditë për i shpisë? Jo. Me vishdo ta qëtë video në që... Po, ta është pranoje, shak i ban, thuj po, vjen marre. Tuj, unë përdojnë, gjithë që dhe njëri ban nga bimë, më kuptanë, unë për veti kësha thonë, e, unë kësha keqë, gjithë kune kësha keqë me dojnë që janë, a mojnë kësha thonë, më falë, e kom një probleme, kësha pranu, o burë, aja kësha... U butë gani, ja. Aja kësha kalëzu hëllë ma shumë, se aja kësha kalëzu se e ka një problemë, edhe unë shkëton të përbalu edhe një problemë, aja kësha kalëzu ka një për mu matë fortë. Pse? E ka një problem, edhe ujnë këtu mrena, me njëse në gjinë, edhe e ka halëma zorë se navë, kuptonë. Aja e kështë rritë halëma shumë besojë, amë aje, o më nukët.